Duhet të kuptosh, nuk duhet t'i ndërpres, por jemi rikthyer në Top Albania Radio, ai gëzuar me një tekst së dy, ndërkohë që ju urojmë të gjithë besimtarëve katolikë gëzuar Pashkën, ne kemi vezët të vital që na mundësojnë edhe gëzimin dhe sfidën e sotme. Këtu luhet për buxhet se ok, jemi në një shtëpi me VIP, po. Jo, ne të dyja pas kemi bë bukurosha të fjetura. Po, po, po. Ja vetë të vital që kam bën gjyrën e kuqe dhe të zezë që është e flamurit shqiptar pamande e Milani. Unë e thyva ku qesh me Romeo në fakt. E thyva shpar. E thyva te paneli par padashe, sepse fakt aty ra nga tavolina edhe pastaj unë tu qesh me atë mu thy, por gëzuar Pashkët në gavë. Gëzuar, okay. Pashkët. Pra, këthejemi të këpytja që kishim shparë dhe është radha e hejtit. Me dhe në mendimin. Kështë shparë? Strategjime dhe jo, dhe të klasës të që po lafë. Jo, atëre, unë e thash, nuk shofë strategji. E thash, më fakt. Ti nuk tjerë, të vetja. Jo, unë nuk kam e me një strategji, me të ndrejtun. Jam, kam ardhë nga një Big Brother tjetër, unë në Itali, besoj se njerëzit që më dëgjojnë e di. Edhe kam kuptuar që atëherë që nuk ka shanse në botë strategji në fakt mrena, sepse nuk e din kur eventet tjerët se si sillen, ti se si sillesh, ndjesit, këtë donë, këtë zonë, dhe me thënë edhe të hysh më vonë, të studiosh të tjerët, nuk e din kur sepse hynë edhe pastaj live është gjithë ndjesi tjetër. Dikoj që mendojnë që mund ta kishe inat për shembull ose nuk je dakord, live e ke shumë qef edhe se din kur eventet, zot dhe një njëri, dhe një zarf, është gjithë kohës ndryshon. Kështu që në fakt strategjia e vërtet është ti është ti. Edhe kjo, jo, në fakt, themi diçka, nëse mund të thuhet strategji, le ta themi, e imja është të maj gjithmonë qetësinë. Të mundohem, sepse në fakt ajo që mendoj, ja, kjo mund të quhet lojë. Po, kjo mund të quhet një lojë imja se tash e gjeta. Jo, unë e kam menduar ja kjo të gjeta, kjo është e vërtet. Unë mendoj që është një lojë nervash, edhe mendoj që gjithmonë të godasin që të humësh veten, të thuash, flasësh pisët, të përdorësh familjarët e tjerëve, të përdorësh, domethënë të dalësh totalisht nga vetja në mënyrë që nuk je krenare më për veten tënde. Dhe nëse mund quhet lojë, ëh, kjo është loja ime. Mund ta bëj një pyetje? Loja ime është gjakftosia edhe shpresoj që do vazhdoj gjithmonë kështu. Okej, pikat e dobta të tua, një gjakftosie. Një gjakftosie. Pikat e dobta të tua, kush ti ka përmend? Po nuk dua të them debate se më thanë emra dhe shi hapet një lloj debati, ka ca emra. Ka më shumë se gjysha. Jo, rëndësi ka që e kuptuar që ndaj gjendërit meje gjithmonë e ka majt veten, s'kam ofenduar kur asnjëri. Diplomacia ka qenë maksimale, por nuk është se e them unë se s'dua të bëja të vetë. Deri diku e ndaj vetë, se unë të kam parë në një rast që vetë ke qenë nervoze. Po normal ndodh njëri njerëz një herë, edhe herë, kudo në një shtëpi që çfarë s'ka ndodhur, të përmenin edhe çdo gjë. Çdo, domethënë, edhe ndoshta edhe kam po gabim që e kam marrë, sepse janë mësuar shumë me një hejt jashtëzakonisht që edhe një llaf më shumë, si ma the ditë kur jemi në po të mbaroj, lutem. Të se s'kam fol fare. Edhe janë jemi në një shtëpi që çan nuk është bër. Kemi shkuar në nivele shumë të ulta. Sa po e tham po. Janë derd ushqime nga të gjithë. Edhe po fuzë vetëm pa drejtësisht. Janë përmend fëmijë. Janë përmend fëmijë, janë thy vez. Janë edhe një gjë tjetër, po nuk po e them. Janë shara, janë jo shara, po jo po marrë të rënda. Po marrë të shara, janë të rëndi. Edhe arrin pasaj një njëri që vetëm e ka qep gojën, edhe pasaj tu me je nervozu ti një ditë edhe e kupton. Por më shumë se sa një vezë të tyre. Nëse roj po pikrisht më thyr një vezë në kokë sesa të më thonë fjalë. Unë jam mësuar, domethënë vetëm të flas, vetëm të flas durët në xhepa. Po fjalat e vret. Të vret absolutisht, por durët në xhepa dhe ofendime këshu, përdorime familjarë, dhe më thënë, kjo mund të quhet lojë, mendoj. Se këtu ka pasë edhe dhunë verbale. Po, shumë. Po, shumë dhunë verbale, psikologjike, gjithë të gjërat i kam evitu. Mendoj që mund të ashim lojë këtë? Jo, është një lojë shumë e vrajshë, shumë të gjithë e vrajshë. Dhe më thënë, okej, e disi është puna është elastike, dhe se cili flatë për vete, edhe unë këtë po munohë me bo, edhe tjem
të jemi lumtur. Un kam një pyetje për ty, Hein. Next. Është no, me thënë drejtën, me thënë drejtën flasim se cili jo, drejtë për toj do të thotë. Po, me thënë drejtën për toj, Lori sa. Erdhën për toj sepse jemi gjithmonë që po mhedhim kunja. Sa, këtë thua ti ja. Kjo s'është debat. Jo, jo nuk është. S'është debat, rifjutoj të bëj debat këtu në këtë moment. Qasja jote është pikë strategjike? Jo. Po, strategjia është molla. Strategjike apo kshu je ti që qasesh? Më fal, lutem, unë nuk voj debat këtu në këtë ambient. Jo, po flasim për strategjinë tënde. E thash pra. Atëherë Erjol, çfarë do të thonë strategjike ti? Vazhdojmë. Ti je te strategjinë tënde tani me ti vetëm mbrojtja. Me që Heidi nuk dashka. Strategjia ime. Mos më hidhni kunja. Ju lutem goca jemi në radio, ju lutem debatet i lini për më vonë. Jemi në radio, jemi në publik. Që po na dëgjon? Uça të merri. Të lutem. Heidi Heidi e ka karakteristikën e vete arrogancën, kështu që le ta kalojmë te pjesë. You're welcome Heidi. Pastaj disa unë për të gjithë që më hapin gojë ka i përdorur. Atë ta përdorë që dua më vjen keq. Do ta përdor ta më ja pse po jo nuk. Po e di çaj ku është e keqja. Unë flas. Që në momentin që thua të përdorë ai gjë tjetër ti po e mendon dhe përdorim. Ah, tash jemi te mendimi. Ti po jemi në radio. Ti jemi nuk e përdor, tash jemi, kemi arritë një nivel tjetër njerëz. Po e mendon ofendimin. Po e mendon përdor, kjo që e ka kurrë. Unë nuk ti vjen. Ma e mend dashur shqiptar, tu kam i çik zhurm, kam i çik zhurm, por tash me më prek mua kemi arritë niveli po e mendon. Kemi arritë niveli e mendimit. Ta e din njerëzit çfarë mendoj unë. Edhe kjo ishte faleminderit. Faleminderit. Momentin që ti thua nuk dua të arrij. Jo, dua të arrij. Dua të arrij vetëm unë vetë. Patjetër, po vetëm një që dua të them. Në momentin, jo, të lutem, në momentin që kam edhe diçka tjetër për të përdor, po s'po e bëj, ja nuk është praktikisht e njëjta gjë. Atë për kohën, se duhet të bëj një gjë, një gjë për të dramatizuar, një gjë për të dramatizuar. Atëherë sa meshkuj kemi 6. 6 meshkuj. Aman, aman, kush është më i bukur këtu? Ah, është total. Jo, jo, s'ka se i pashëm, megjithse kam shoqëri me të, kam pas shoqëri me të, po një loj kam pas përplasje. Po, shpeshta është meritoni. Meritoni, mirë që ka bukurinë, meritoni, se mos kishte bukurinë do kishte marr fund. Po për ty Francesca. Meritoni gjithaj çunë, është si model. Çunë i bukur, është çunë i bukur. Me thënë të drejtë nuk do kisha qejf ta komentoje këtë gjë, se më duket pak si është gjë e bukurim. Personalisht nuk do kisha qejf ta komentoj, të gjithë DM-t janë shumë të mirë në mënyrën e tyre dhe shumë të veçantë në mënyrën e tyre. Hedi s'po vjen këtë pyetje se patjetër jo, të dy, edhe Romeo dhe Meritoni janë shumë bukur për mendimin tim. Unë do të them, unë do të them që më i bukur është Jul Deda me ato sytë veta janë në kthesë të gjithëve djemë të shpis, ka se dhe 22 vjeç? 22 vjeç ma dhe ajo është strategjia ti? Syt, si ka, si të rëndam. Se kod, në jemi dhe ka dhe impact të Francesca dhe strategjia saj, momenti për da polu. Strategjia i me. Po, jo, shumë i bukur është dhullu. Ka, me strategjin time, me thënë të drejtë unë kur kam hyrë, kam patur tjetër mendim për këtë format dhe kam thënë të shkoj me qiltërsin time, me mirësin time dhe do shkoj dhe do përballem gjithçka, po kur kam ardhur këtu kam parë që loja nuk është e tillë dhe më është dashur të shfaq anën time luftarake. Për një kohë të gjatë e vuajta pak këtë pjesë dhe u mbylla pak në veten time sepse mu duk si një gjë shumë e vështirë, po kam arritur këtë pikë tani që avash-avash, po shfaq sa më shumë anën time luftarake dhe e dua këtë format dhe dua të luftoj deri në fund, të shkoj sa më gjatë dhe e them me plot bindje që çfarë të më dali përpara nuk më intereson, unë e dua këtë finale dhe do luftoj fort deri në fund për çdo gjë që më del përpara që mendoj që mund të ma pengoj. Mund më ka bërë përshtyfje një gjë këtu. Po. Që të kanë dëgjuar duke komentuar që duke folë ndarë, këtë i thënë, ha, sa bukur është të zgjohesh në mëngjes dhe luft, eksitohen të ketë luft në mëngjes. Kjo më ka bërë shumë për shtype. Një, jo i provokim, kjo më ka bërë shumë për shtype këtu, sepse unë të shohë me këtë fëtyrë ka që në gjëllore dhe unë
të njoh, paga shumë të njoh. Dhe pse ti eksitohesh nëse ka luftë çmpingjesit? Çmpingjesit jam me ku jam planet tjetër. Sepse ja, se po futemi në publicitet, mos e luaj gocën. Publicitet edhe pastaj do të shkojmë tek gjë. Mos e luaj gocën. Ka bërë për publicitet.